Shme me qenë edhe zoti i shtëpisë këtu, kryeministri i Kosovës. Nëse s'kemi mirëkuptim, nuk do të votojmë për në këtë drejtim. Ju faleminderit. Dashur koleg deputet, në mirëkuptimin e madh për rëndësinë e ligjit të buxhetit, pajtohemi se është ligj i rëndësishëm, me siguri më e rëndësishme që qeveria mund ta ketë. Dhe sepse është i rëndësishëm, nuk mund ta pranojmë një fakt që brenda 3 orëve trajtojmë një buxhet jetësor të Republikës Kosovës. Nuk është serioze, ju lutem. E dini se është serioze, për aq kohë sa arritëm ta lexojmë. Ky ligj i buxhetit që na keni sjellë se reflekton as këtë qeveri këto. A dini që 4 ministri ose 5 nuk kanë buxhet për veti? Pra s'po flasim për ato zotimet e pardjeshme që dëgjojmë këtu se do të bëhet kjo ajo që s'janë fare në buxhet. Por 4 ministra këtu se kanë buxhetin fare këtu të parashikuar. Prandaj lutem, bëhemi më serioz. Dhe në këtë terma të seriozitetit lartë, merrni këtë dokument, jepeni kohë 3-4 ditë deputetëve ta lexojnë, ta shohin, përshtateni me kabinetin e juaj fillimisht. Përshtateni edhe me komunat e Kosovës, mos harrojmë Prishtina ka të aprovuar buxhetin tash e sa javë ju se keni buxhet fare këtu. E më pas hajdeni në kuvend dhe sikurse çështjet e marrëveshjeve i diskutojmë dhe të buxhetit. Dhe padyshim ka shumë e rëndësishme me qenë edhe zoti i shtëpisë këtu, kryeministri i Kosovës. Nuk ka ligj më të rëndësishëm. Le të vjen ta prezantojmë, ta debatojmë si deputet kuvendit Kosovës. Ju lutem për seriozitet, mos e merrni ndryshe, merrni si seriozitet, si praktikë minimaliste, demokratike dhe për të mirën e këtyre ministrave. 4 ose 5 ministra çdo tash me dal këtu me thonë falni se ky buxhet s'bën. Se kanë parapon buxhetin për ministrinë teme. Ku me shku në zyre një ministër kur se ka buxhetin për ministrinë e vet. Prandaj ju kërkoj mirëkuptim dhe natyrisht nëse s'kemi mirëkuptim nuk do të votojmë për në këtë drejtim. Ju faleminderit.